Mirëmbrëma miq, kishim kuvendin kombëtar të Foltores ku Risia nuk ishte votimi apo jo i Sali Berishës, por ajo që bëri lajm ishte prania e bijës së tij, Argita Maltezit, e cila mbajti fjalim dhe në shtyp është komentuar si një vazhduse e Berishës, pra trashëgimtarja e tij, jo vetëm biologjike, por edhe politike. Për të diskutuar e kësaj teme, unë sot kam tëftuar një nga themelusit e Partisë Demokratike, është knajsia ima dhe miku im, një kosisht i vjetër, doktor Edmond Trakon. Faleminderit. Doktor, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma. Gjithashtu edhe mikun e emisionit ton, Fatbard Kadilli. Bardi, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Atëherë, po e nis nga Edmondi, do t'i bëj edhe një prezantim të shkurtër. Doktor, themelusi i Partisë Demokratike, ambasador tre herë i Shqipërisë, në përgjithësi në Amerikë, këta i mbajnë pëllëm të dorës, pastaj, por këtu te neve nuk ndodh kjo. Qoftë edhe një herë, po ishte në Amerikë, fillon e merr poste pasaj në Këshillin Drejtuese të firmave. Por siç thoshte miku jon i përbashkët i ndjeri Petrit Bushati, këtu nuk vlejnë këto grada, njëkohësisht edhe politikan aktiv kur nuk është marrë me këto punë. Atëhere, kemi një hark të Partisë Demokratike, një formimi saj nga intelektualet më të mirë që kishte Shqipëria, nga ata që vërtet mendonim që do ta bënin Europë, sepse kishin edhe pamjen e tillë dhe formimin e tillë. Mirë po, sot ja ku jemi. Sa kanë qenë themelusit dhe sa kanë mbetur? Do t'i trago. Tani, themelusit, lista që është dorëzuar atyre që posedojnë shumë, ishte themelus, edhe unë personalisht, e prezentuar në Ministrinë e Drejtësisë, kanë qenë rreth 300-315 vetë, ku dominonin studentët, kishte edhe shumë pedagog, kuptohet, por dominonin studentët, dhe komisioni drejtus, që ishte pas komisionit nismëtar, i cili është krijuar, komisioni drejtus është krijuar diku nga shkurt marsi i 91-shit, ishte i përbërë nga 19 vetë. Prej të cilve, në ditë të sotme, 15 janë gjallë, 5 kanë ndruar jetë, midis tyre ndjes pas të Azem Ajdari, Gramos Pashko, Ylli Vesiu, Shain Kadareja, që nuk krojnë me, kurse 15 të tjerë janë prezent, përfshi këtu dhe Zotin Berisha, po ashtu ish kryeministrin Meksi, e me radhë të tjerët që njifen që... Kam idem të gjithë të përjashtuar nga PD-ja. Ju jeni ndër të parët, ka luat me aleancën, më zgabaj. Po, ne është e vërtet që ishim 6 mocionistët, unë kam që një nga 6 mocionistët, për cilën nuk jam pishman fare, sepse do të thuashti e parashikuat që shateren, ndoshta dhe e kemi parashikuar, sepse gjitha e konferencë e jashtëzakonshme, e turshme, do thosha, 6 gushtit dhe 13 gushtit, se në 6 gushtu bë i theshim me pretenca në salën e muzeut kombëtar, dhe në 13 gushtu bë ekzekutimi, u përjashtuam të 6-të, Arben Imami, Arben Demeti, Ridvan Peshkëpia, Perikliteta që nuk rronë me, Preç Zoga edhe unë. Kështu që kësaj 6-të, pastaj ju bashkuan dhe shumë të tjerë që nga sala, i parin ndjes pas Gramos Pashko, Shain Kadareja, si shtash po ashtu që nuk rronë me, e shumë e shumë të tjerë që në vim filluan, vazhduan përjashtimet, Teodor Kekoja, do me thëmë, e tjerë. Shprehu në Korçash e tërhojit këmënzvarë dhe e boshatisët për dëmë sot në ditë një flasim. Vazhduan përjashtimet pas neshë, vazhduaj tjetër grupë më mbrapa, tjetër qëndrestarët, kari gëthyërit, loj të gjitha pita. Titu i shmernin. E kishit parashikuar këtë gjendje, do të trako, që do vinte të një ditë që në Partinë Demokratike tashmë nuk ka asë një kokë që mendonë përveç Berishës, dhe që do vinte të dita që të vajzë ati i thonë, oke, ishte antare për dësë, po unë e shikoj si trashëgimtare, ju vendosha keni një mendim tjetër. Tani, për irtës e vërtetës dhe kështë do themë është e fiksuar dhe në video, unë mund të japë dhe një kopje të asaj konference të akini këtu në televizionin tuaj, sepse kopjen unikale që doli, unë arrita ta shumë fishoj vetë në Francë, pas një muaj, dhe ajo kopje bëri që të mbjetoj dhe sot e kësaj dite e vërteta e madhe e asaj konference, dhe sot e këdhe në YouTube. Atë dit, në fjallën time të pak të ndër të tjera, që ja përgjigje dhe pyetjes tuaj,
Unë kam thënë që zotërinë të nderuar një sallë që vetëm sallë demokratësh nuk ishte ajo, nuk dua t'i bëj asnjë lloj përshkrimi tjetër sepse ishte një sallë linçuese. Faktet flasin vetë. Ku mungonte drejta e fjalës së lirë, por sidoqoftë unë ndër të tjera arrita të them që të nderuar zotërinë, ju shoh që keni hyrë me laps në dorë, por do t'ju thyet maja shumë shpejt dhe do shkatroni PD-n dhe Shqipërinë. Salla Uluriti, përjashtoi me armiq, tradhtar, komunist, kriptokomunist, emocionist, etj. Dhe u përjashtuam. Kështu që koha, me që u pyeta për këtë gjë, e vërtetoj, por përpara kësaj unë do të them edhe një diçka tjetër që për hir të vërtetës përpara nesh është përjashtuar në një mbledhje akoma më të turpshme, ish-kryeredaktori Frok Çupi, dhe në atë natë që kuftua Komisioni Drejtuesi të votonte me vot të hapur, duke mbrojtur votën me diskutim, e vërteta dihet dhe vetë Çupi ka bërë një shkrim për të më është dërguar më mbrapa kur isha ambasador në Argentinë, duke i vënë titullin Çfarë ndodhi atë natë. Unë kam, i vetëmi që kam votuar kundër, ndër 19 që ishin, 15 votuan fatkeqësisht pro, që të përjashtoheshe, 3 abstenuan, unë votova kundër. Dhe kur bëra atë mbrojtjen e votës time me 2-3 fjalë, si më thënë, ndër të tjera, thash që, që ka prapë lidhje me përgjigjen e pyetjes tuaj, ndër të tjera, thash që shoh që po bëhet një veprim tipik stalinist, dhe do të vi koha që në këtë mënyrë do të shkatrojmë PD-n për të mos tenë më tepër ndoshta dhe Shqipërinë. Dhe përgjigja që mora nga Zoti Berisha ishte, si kryetar që ishte në atë periudhë, ti njeje dhe nuk je Kassandra. Okej, thash, e t'ja lem kohës dhe ja ku erdhëm, kështu që është një situatë për ta dhur keqë, unë sinqerisht në këto 33 vitë nuk kam patur kur besim që në atë leadership që u krijua qysh në fillim të PD-s në atë mënyrë, sepse njifja jo pak nga personat që qenë atje dhe angazhimet e tyre dhe karakterin e tyre, etj. Dhe prandaj kisha atë mendim qysh ershëm dhe prandaj e shpreva me votë qysh atere. Dhe sot e kësa dite nuk më vjen as pak mirë, dhe me se në situatën e mjerushme në cilën ka katandisur PD-ja, e ndari jo në 4 copa si shtonë, po është ndarën shumë se 4, referuar ti në mënyrë kronologjike nga ana historike se çfarë ka ndodhur atje. Kështu që është situatë shumë... Do flasim edhe për më gjatë, më tepër doja për jetimin tuaj, kur shikoni, si i thonë një fjale, krijesën tuaj, se si ka katandisur, sepse në fakt katandisje është. Bardh, ti ke qenë ndër studentët themelusit, pjesëmarrësit në krijimin e saj dhe nëse po, ose nëse jo, si çdo shqiptar që e ka parë, me thënë të drejtën, si një projekt Partinë Demokratike, si një projekt i cili do bënte një Shqipëri ndryshe, atë që bën opozita për 4 vjet, për 8 vjet, do bënte diçka ndryshe, do bënte edhe opozitën e pushtetit kur të ishte në opozit, edhe projektin e saj kur të ishte në pushtet. Ka një lloj zhgënjimi në këtë zhgënjim, deri në këtë derëgje, si thonë një fjalë, të paktën si e shikoj unë, se mund të jetë edhe zhvillim pozitiv që ka ndodhur. Gjithmonë këtë pyetje domethënë ja bëj dhe vetes shpesh dhe kam një përgjigje që jap vetes, por sot po e them në publik, është që Partia Demokratike për mua është një parti fatkeqe. U krijua nga një energji mbarë kombëtare dhe ndoshta në historinë e shtetit shqiptar dhe të kombit shqiptar është ndoshta momenti 90-s, është i vetmi moment kur shoqëria prodhoi politikë. Ka qenë politika që ka prodhuar edhe pavarësinë, edhe kongresin e Lushnjës, edhe luftën e dytë botërore, që ishte më shumë një luftë civile mes nesh, edhe luftën e klasave, gjithçka që ka ndodhur në këtë vend e ka prodhuar politika, elita, ata që dominonin jetën shoqërore. Vetëm në 90-ta ka qenë shoqëria që e parakaloi politikën dhe prodhoi politikën. Dhe në këtë kuptim, mos menaxhimi në mënyrë të ndershme dhe as të ndeshme, pa as vizionare, i asaj energjie që u krijua në vitin 90 dhe në vazhdim në 91-shin, më bën mua të mendoj që ne kemi një parti fatkeqe, ne dolëm si produkt i asaj lëvizje, por mbetëm një lëvizje ku bashkëtuan për një kohë gjatë disa segmente. Bashkëtoi ideja fillestare
për një parti demokratike, që e përfaqëson më së miri zoti Trako dhe shumë nga ata që kishin një z më të dëgjueshëm. Unë kam qenë në 8 dhjetor në protestën e parë të studentëve, kam qenë gjithmonë në rrotull, afër, por mbajmën që në ditën e dytë dhe tretë kam bërë debate, sepse këto ishin gjërat që ndodhin rëndom në grupimet që merreshin me formimin e Partisë Demokratike. Nuk jam ke ata 350 gati 20 numri, një atyre që kanë firmosur për në Ministrinë e Drejtësisë, nuk kam qenë në forume, po kam qenë gjithmonë prezent në të gjitha ngjarjet e Partisë Demokratike dhe quaj momentin më të rëndë që u bë gjithçka e vështirë për këtë parti është konferenca e gushtit 93. Zoti Trako e përmendi më drejt. E kujtoj si atmosferë linçimi që për shkak të pashkoj ndjer u ngrit të fliste kur u kthye ja kishin zënë vendin në mënyrë arrogante thjesht për ta fyer, si dhe rritën në këmbë, pasaj e ndiqte pjesën e tjetër të konferencës në këmbë, kur dikush fliste salla u lërinte, dhe aty s'kishte vetëm njerëzore në qe, jo demokratike, jo, pas njerëzore. Në ai moment e mbrapa, bashkëtesa në Partinë Demokratike e këtij fillit që ishte nistar me voluntarizmin e zotit Berisha, ishte shumë e vështirë. Herë tërhiqje i zotit Berisha, se kishte nevojë për këtë pjesën e po themi politike, që prodhonte argument politik, por që kishte edhe pretendime për të qenë partnerën politik. Dhe herë tërë ishte prapë lojtari nga vetja sepse donte shërbëtor politik. Dhe ky, si thonë, kjo bashkëeksistencë ka qenë, kjo martesë ka qenë e sforcuar gjithmonë. Ka pasur momente të lumtura, si që ishte rikthimi në vitin 2003 e në vazhdim deri në 2005 në një pjesë, pra një mea culpa, një pranim faji nga zoti Berisha, një ftesë me përulësi etj. U kthyen shumë nga themelusit, jo se e besonin që kishte ndryshuar zoti Berisha, por mendonin që ju dha hapësirë dhe pati momente hapësire në periudhën po themi 2003, 2006, 2007 deri pastaj u shoi dhe ajo. Dhe kjo bashkëtesë Kadilli, më fal, dua të bëj një ndërhyrje më tepër si pjesë e panelit, sesa si moderator, po kam idenë që Partia Demokratike ka fituar gjithmonë kur ka pasur në krye element të moderuar. Qoftë edhe ata që rrethonin Berishën, po flas për rastin tënd edhe të zotit Trako, të cilët ishin në gjendje të bënin për vete edhe një pjesë e elektoratit majt, i cili nuk shikonte një frymë revanshi, i cili nuk e fuste në llogore, sepse problemi është që po futën në llogore fiton e majta në Shqipëri. Fytyra të moderuara bënin që edhe të majt pastaj të shikonin përtej pikpamjeve të tyre politike, ose rreshtimit tradicional të tyre që vinë nga familja, dhe të shikonin disa fytyra që thoshin, shikon, nuk kemi ndonjë inat me juve, po kemi një projekt tjetër për të bërë, dhe ndoshta ju pëlqen edhe juve rrugët. Kjo mendoj ka qenë ajo. Mëse vërtet, kjo është konstatim shumë i drejtë, në Partia Demokratike, ma di edhe vetëm Partia Demokratike, dhe Partia Socialiste, dhe Edi Rama, që, apo Fatos Nano, ka qenë shumë i suksesshëm kur ka ndarë pushtet, kur ka njohur partneritet, dhe kujtojmë në 2005-ën kur Nano nuk donte të kishte më partneritet as me të vetët dhe e çoi në humbje Partinë Socialiste. Megjithëse në numra, edhe në 2005-ën me vot popullore, Partia Socialiste ka marrë 150.000 vota, 10% më shumë se Partia Demokratike dhe aleatët e saj. Por humbi sepse e ngushtoi hapësirën demokratike brenda partisë, që ka qenë ndoshta politikani më liberal, më tolerant, më i aftë për të bashkëtuar me mendimin ndryshe, me të kundërt, me rivalet e vet. Hapësira nuk ngushtohet gjithmonë me veprime të dhunshme, ngushtohet edhe nga indiferenca. Po, momenti i ngushtimit ka dënuar dhe Partinë Socialiste, që ka një traditë krejt tjetër nga Partia Demokratike. Ndërsa Partia Demokratike e ka penalizuar derisa unë e quaj parti fatkeqe, pikërisht për këto gjëra. Dhe ne sot, për fat të keq, ka ndodhur një ndarje e partisë në dy grupime institucionale, njëra është Partia Zyrtare e zotit Basha, ku ka disa mbështetës të zotit Basha, po më shumë ka njërës që duan hapësirë demokracie. PDZ, thot Trakoja, PDZ dhe PDR. Dhe PDB. Dhe pjesa e rithemelimit, i cili për fat, dje partia Berisha në bërë një dhuratë madhe, duke ardhur me të bijën me makinë, dhe duke nxjerrë të flasë, në bërë një dhuratë madhe dhe gjithve ne, që kemi thënë, ky projekt i rithemelimit nuk është projekt politik, po është projekt familjar. Exact. Ne jena bërë dhuratën, sot,
ne me këto nga kolegët tanë që kemi debatuar dhe debatuar ndershëm po flas. Dhe ka pasur ndoshta me naivitet ose nga dëshpërimi, një pjesë kanë besuar që nuk është kështu. Që është projekt politik, që Berisha do ta bëj këtë gjë për të mirën e PD-s dhe të ADHD-ut. Jo. Partia na dha provën përfundimtare. Ka thënë, kjo është pasusja, a bëhet apo jo kryetare formalisht nuk ka rëndësi. Puthin i dorën asaj para se të bëni karrierë. E qartë. Pra ta kërin atje, s'kanë mas një arsye politike për të ndetur atje. Arsye karriere, biznesi personal, sa të duesh, çdo kush e gjen. Por, arsye politike për të ndetur në atë grupim nuk ka dhe i bëj thirrje të gjithëve. Ikni me vrapë që atu. Kush ka një fije digniteti politik? Më falë, Kandilli, a vjen kjo edhe për arsye sepse njerëzit nuk shofin mundësinë e karrierës aty? Të karrierës politike, kuptohet. Njeriu kur futet në politikë ka një ambicie karriere të shkojë deri diku, qoftë edhe deri në krye të partisë. Po kjo sikur e sklerotizon atë parti apo jo? Ajo ashtu ka qenë. Karriera është bërë duke kaluar nëpër ato filtra. Por kanë qenë filtra jo institucional. Pra shumë njerëz unë shihta që kishin shumë dëshirë të shoqëroheshin me të bijën, me të birin për të bërë karrierë. Në përmitingje kanë qefti bijën, s'u shikoni tani në parlament. Flamur Noka për shkakun, tunë çmoi për besnikërinë e tij ndaj Berishës, kemi shumë ndershëm në gjykimin për të. Është i hapur i drejtë për drejtë bën atë që ditë bëj, dhe bën mirë për Berishën. Por u bë si Van der Lubbe. Mori dilin e zjarrin parlamentit. Po Van der Lubbe ishte pak më i përgjegjshëm me vurinatën, nuk donte të dishte njerëz, ky mund të dishte njerëz atë që bëri. Dhe pse e bën për të përgjyer Berishës? Sepse e di që Berisha këtë kërkon. Dhe rrotull ti, po të shikosh cilët janë deputetët. Janë ata deputetë që nuk din formulojnë kur një tezë politike, por rin aty që të duken të fortë, të shtyn karike, të tërheqin për zvergun në një tjetër. Pra, që mes të fortëve bëjnë si intelektual dhe mes intelektualëve bëjnë si të fortë. Për Tragon, Trago, ata që ulurinin atë ditë në atë sallë, dhe kuptohet që i kishte futur Berisha për të mbushur, për të uluritur. Në flasën të 1992-shin. Sot janë në parlament, sa kuptohet, dhe kemi një nivel të të merë shumë intelektuale. Nga i kontingent, për irtë së vërtetës, me sa i një unë, nga ata uluritësit, ti quajmë të shimë falë për shprejen, me që po e përdorim këshu, një nga më të zotët në thonjza, nga më të thekurit, dhe që unë nërë pasere edhe i shkruaj për së vërtetës dhe uroj të adigjoj këtë komend sonte, është ish kolegu im, zotit Tritan Sheu, të cilin për së vërtetës e kam ftuar unë të vinë në PD, kam vajtur të i marë firmën, dhe kur e shon ato pozicione që më banë atje, dhe së më këthem përgjigjet e të japë të shikosh në WhatsApp, se si komunikon, më këthen ca përgjigje absurde, absolutisht, më thot vetëm, absolutisht, kaq, se qëri thua ti koha shë keqë, absolutisht, po veproni keqë, absolutisht, për shembë, nese, vërtetës që e sharake. Mund të absolutisht, po absolutisht jo. Absolutisht, absolutisht, në shumis në rasteve, nese, dhe më vinë shumë qudi, sepse e di që, më dhe nuk është në aspektin e intelektit, e tjë atyra në mjekësi, për shembë, për rritë së vërtetës ka qenë mjekë i ndëruar, shefi reanimacionit e tjera, dhe kur nuk e kisha menduar, kur e thtova vetë në 91-shin, në degën e Tiranës, në cilën e kam pas drejtuar dhe vetë në fillim, që a i të përfundonte në këtë, po përdorë të termin dereje, aktualisht, dhe është nga të paktit uluritës të asaj periude. Por ka dhe ndo një uluritës tjetër, që ka kontribuar shumë mirë në thonjza në këto aspekte të priashtimeve e tjetër, dhe që ka vërtet kontribute të çmuara në thonjza në këtë drejtim, pra të shkatrimit të PD-s, që sot e kemi si qenj të butë duke drejtuar qysh në kone të ndjerit Oldashi zgjedhjet në PD, përfshi dhe momentin aktual të fundit. Nuk është rastësishme që të katër procese zgjedhore, ndoshta shumë pak vetë mund të shkojnë në mendje, po mua më ka shkuar që momentin e parë dhe kam debatuar dhe me Bashën për këtë gjë, për së vërtetës, flas tani, pra nuk është rastësishme që ta marrë vesh gjithë Mileti, që qysh në kone Oldashit, më pas me Selamin, të cilit jam munduar të bindë, nga që kisha njohje dhe lidhje të vjetra, po edhe të se binda do të në këta aspekt që do them, më pas me Katërshen ku ishte dhe vetë Kadilli, një nga viktimat e radhës, dhe i fundit Gjerçani, pra të gjithë KQZ-t e PD-s i ka drejtuar Zoti Jemi Gjana. Kjo nuk është rastësi. Dhe po të qikosh kronologjinë me ata uluritësit e filimit, që ishte pjesë asaj sale, nuk ishte rastësi që u bë numri 2 i PD-s i nderuar Zoti Ila. Kishte vokal më tepër. Po pra, po, nuk bë numri 2 i PD-s, të besonte Saliu të bëshë numri 2 i PD-s, Sali Berisha,
nuk ishte kollaj. Dhe aty u besua kryetari i grupit parlamentar, nëse ju kujtohet, nën kryetari partisë, në rregull, mbas Alis Paisë. Edhe ministër ka qenë. Pastaj erdhi ministër, deputeti i përjetshëm, domë. Dhe në fund katër herë ku vazhdon akoma, kryetari KQZ-s PD-s dhe aktualisht është kryetar, më fal, është antari kryesisë të bashkistëve. Kupton? Nuk janë rastësira këto. Pra ulurit i ke akoma, diku në mënyrë më të fshehut, kupton? Kështu që po them unë këtu ja kam thënë në sy bashës dhe më është drejtuar duke më thënë do vije edhe te Basha, kam dua të analizoj një herë foltoren. Zoti Trako, gjatë gjithë kësaj kohë keni pasur mundësi të shikoni kurbën e Berishës edhe të projekteve të tija politike. Po. Projekti i fundit është foltoria. Juve e shikoni me një perspektivë foltoren? Foltoren me perspektivë? Absolutisht. Foltoren nuk e shoh, jo vetëm nuk e shoh me perspektivë, po e shoh si një element, po përdor një term mjekësor, me që jam dhe i fushës mjekësisë, është një proces autodestruktiv, autodestruktiv i brendshëm, ose si ato reakcionet autoimune, që s'ka burë nënet i ndalë, ku vetë ato antikorpet shëndrojnë në antigen të organizmit, dhe këtu në rastin konkret, antitrupat që duhet kishte PD-ja e vërtet për të shpëtuar nga kjo situatë, PD-ja, opozita, Shqipëria, si duash ta quash, janë shëndruar në antigen. Dhe një pjesë e mirë e këtyre antigenve, këtyre faktorve destruktiv të pandalshëm, është bërë një cirk vicios i pandalshëm atje, janë pikërisht brenda foltores. Dhe ata që i shërbejnë si karburant, dhe këtë sari ta kuptoj dot, janë pikërisht ai kontingent që mirë një pjesë e këtyre garda e vjetër t'i quajmë. Po unë se imaginoj dot si ka mundësi që Bogdani, ku di unë, ky i fundit që ishte në Tiranë, kandidat për kryebashkiak, Kliçi, flas tamosha të reja, ose ky djali tjetër që është mjek e kam kolegë. Ata kishin shpresë, okej, e drejtë, po ata kishin shpresë, të përdorim Berishën, për të larguar Bashën, pasaj të largujem Berishën. E mundur? Ja, është e gabuar, është iluzion totalisht i gabuar, ose nuk e njojnë procesin që ka ndodhur aty bashkë me dirigentin, ti themi, pra nuk e njojnë fare orkestrën, bashkë me dirigentin, ose është naivitet, s'ka tjetër, nuk ka tjetër. Sepse është sheshit, ka aq fakte në arkun kohë të këtyre 33 viteve, që dëshmojnë se çfarë ka ndodhur, çfarë ndodhi dhe çfarë po ndodh përsëri, dhe të kesh prapë iluzion. Pa u futur fare tek non grata, nuk duat u fare në ato që ato flasin vetë. Kupton, janë argumenta të tjerë plus për situatën që e bëjnë akoma më deziluzionuese atë shpresë brenda foltores. Por thjesht këtyre po t'ju referohesh, nuk e... Trako, juve keni qenë ambasador në Argentinë, në Australi, në Portugali, me mandate bagi të qëndësishme. Pra e keni eksperiencën diplomatike me te prisi, e thonë një fjale. Mendoni që se flitet shpesh që kjo non grata mund të hiqet, ky është non grata edhe nga Amerikanët edhe nga Anglisë. Ka shpreh Berisha ta heqi, se ka dhe vajzë në grata, mos harojmë. E kuptoj. Është në rastet e ralla ku një familje të shpallet në grata. Unë, sinqerisht, jo vetëm Zotit Berisha, po as kërkujt nga shqiptarët, nuk do t'i uroja kur me sinqeritet që të merte këtë cilësim në grata, aqë më tepër familisht, që është një rast unikal, sepse është një njollë e zezë, jo vetëm për personin dhe aqë më tepër që bëhet fjalë për një familje, po dhe për gjithë vendin, dhe me sinqeritet e përsëritë që nuk do t'ja dëshëroja asë njeriu. Por me sa di unë, ajë sa kam... Me sa di unë vetëm Noriega e ka, dhe Noriega dhe gruaja, po edhe Kalamajt nuk... Jo, flasë familisht, kur të temë familisht, dhe me të temë ka në ngrata që nga Ben Ladenit i themi e tjerë, por nuk janë shpallur familisht, edhe Saddam Huseini, apo Gaddafi e tjerë, por nuk janë shpallur familisht. Dhe, po thoja që nuk di në djenin time, në qovë nga kontaktet, natyrisht e që në arkun korë të këtyre, të kësaj periude, unë në kohë që ndodhi kjo, unë ndodha në Australi, për shembull, dhe me ato kontakte që kisha, këtë pyetje që bërni ju, unë e bëra në instancat të tjera, aqë sa që me lejon të kontaktet me kolege të tjera e tjera, dhe nga do mora përgjigjen që është e pamundur. Dhe me thënë, aqë më tepër kur më pas, që si të shkojnë shpesherë si pen dhe qenë në politikë, Amerika me Anglinë, kur e thelon këtë gjë dhe Anglia, me thënë që të rim pak drejtë, kur i thonë, nuk është kollaj kur të venë në rrenë katrore dhe Anglia, e cila
historikisht, si thua, ka drejtuar politikën shqiptare qysh në kohën e Verozhës dhe kanë qenë bile për hir të së vërtetës ka qenë Anglia shërbimi inteligjencë servisi për paracias në çfarë ndodhte në Shqipëri, si zhvilloheshin ngjarjet në Shqipëri, është një histori më vete ajo, ajsa di unë në dijenin time ku ka edhe libra të botuar për atë punë. Pra forca që ka pasur dhe të them Anglia në raport me Amerikën, sidomos para 90-s, gjithmonë me Shqipërinë ka qenë shumë herë më e madhe. Mbas 90-s po bën rokadë dhe dolin plan të parë për Shqipërinë, gjithmonë dolin plan të parë Amerika dhe Anglia është si në Po kam idenë që gjithmonë është një lloj kujdestare e Europës për llogarit amerikan dhe Anglia. Eksakt, eksakt. Edhe ngjarjet që zhvillohen në Izrael sot, po shikoja në Izrael avion britanik nga më të sofistikuarit po survejonin të ndihmonin që ku ishin pengjet për shembull. Fjala vjen. Po i nis nga Anglia që të shikoj po janë për aleatin e saj. Një lloj, domethënë amerikanët as okay, kanë një aleancë madhe, por në fush betejë preferojnë gjithmonë të shkojnë me anglezët, kanadezët dhe australianët. Pa pikë diskutimi. Kështu që dhënia e Ungaris dhe nga Anglia, ajo është një super përforcim e saj dhe fakti tregoj që nga ai 2 vjeçar që kaloi tani që u hodh në gjyq gjoja sekretari i shtetit, ajo është, më thënë, e ka harruar. Është një gjë çesharake dhe nuk e di. Kadilli, juve thatë një frazë e cila u vërhap shumë në shtyp. Asen Berozha nuk guxoi të çonte fëmijët e tij. As antar të komitetit qendror nuk i bëri. Madje Jusufimi Berishës që erdi këtu si antare thjeshtë e PD-së, juve ju përgjigjet antar të partisë e punës i kishtë edhe në Berhoxha, fëmijët, nuk është se nuk i kishtë edhe nuk i qojtë në një herë të flisin në salë kongresit. E shikon këtë projekt më tepër që do përfundoj një projekt tribal? Ka përfunduar një projekt tribal. Në është një raport, një projekt familjar, për fatë keqë Berisha ka talent politikë, ka karizëm, arrin të energizoj një pjesë njërzish, ka militantë që kanë nostalgji për të, kanë dashuri për të, dhe a i abuzon me këtë, e ka përdorë Partinë Demokratike në 3 dekadët e fundit, ma të i pata reagim nga dikush, pse i bje kaj shumë në qafë, ti ke punuar me të dhe tjera, që nga gushti në thëdyshit, Partinë Demokratike... Sikur që punuar në ndërmarin e Berishës dhe shikosët, ka paguar Berisha. Jo, kjo është duda allëku me i madhë, unë jam në Partinë Socialiste, po të që keme e diramë, ti ke punuar, ore, kam qenë në një projekt, nuk kam qenë në shpinë e tia, as roba qepës, as... Po këta e quenë, shiko, ka një mentalitet otomat. Jo, po e ka dhe Berisha këtë, kërë thotë, ty të kam bërë, thotë, ore, nuk më ke bërë ti, më ta konte të shkoja aty. Berisha është njohë si njëri psikologjisë të turmëve dhe të kolektiviteteve, dhe e di fare njërë që i fletë zërit të vjetër në subkonshin shqiptarë, që i përket otomanizmit. Pra i pasha i bënde një ndërë të bënde, ku ti unë shfarë një funksion, apo një funksion tjetër, dhe ti o du të blije, o du ishe mirë njohës. Dhe shumë nga ta që janë deputet, edhe kur unë bisedojnë njërë me kolegët mi, të cilët ma bisin edhe, sepse janë dhe njërës me një formimi profesional, të thonë, po kemi detyrime ndaj ati. Po pse nuk ka ai detyrime ndaj nesh? Se kemi bërë njërë president 5 vjetë dhe 8 vjetë kryeministër. Kam vënë fytyrën time më të ty, kam vënë fytyrën time të projekt të jotë. Se të këtë jemi u, dhëtë jemi mirë njohës që na paska dhe në i shansë, jo i kam dhënë dhe unë një shansë. Dhe unë po këtë një detaj të një, me që bëm pak me histori. Ditën që në ka prezentuar, dhe në e prezentuar si këshutari ti, të gjithë më bëni shumë për shtypje kolegët e mi që do është një falemderit zoti Berisha që më na dhe këtë besime të rivërit. Unë kam fulur i 4 ose i 5, një 10-12 vetë o prezentuam në, thash, falemderit zoti Berisha, shpresoj që së bashku do t'ja dalim të luftojmë korupcionin për të cilin na votuan shqiptarët. Ka që ka qenë deklarata ime, është në media, gjendet. Pra na e votuan edhe ty dhe mua, mërë zoti. Se platformën antikorupcion, te kopje kam përgatitur unë dhe kam zirun, kisha unë 4 vjetë që drejtoja koalicionin shqiptarë kundër korupcionit. Dhe tezat tuar të pastra ishin ato që më bindën dhe mua duke besuar në mitin e ndershmërisë, zotit Berisha. Dhe kam besuar vërtet. Ishte vetë një arsye për cilën unë mendoj votuan 2005, se historia 97-ës ishte kur thret Qameti. 2 mite kishte Berisha të cilat bënin shumë njërës të rimendonin raportin me të. Një, mitin ndershmërisë, që nuk paska që në vërtet. Dë, miti i seriosit. Unë vetë, po kujtoj, kam qenë me 2 ministra, 3 ministra, në basi incidentit që bërin mes natës, fjusur të taulan të balës, me fjallor me i hanesh,
Kam thënë këti i ra tani mbas kërtecit që i ra miti ndeshmëris, i ra dhe miti i seriozitetit. Tani, fundi kësaj partije nuk e di kur përplasemi, jemi në pikja. Mundi të mbijetoj në 2009, erdi sot. Dhe ai nuk është se nuk e di se çfarë ka bërë. Ato non gratat nuk vijnë për t'u hequr. Jo. Dhe ato kanë tre elemente shumë të rëndësishme. Një, minimi demokracisë. Po kam minim më të madh se ti shkatrosh opozitën një vendi për agjendën tënde personale. Demokracia pa opozitë është e çajnë, nuk funksionon. Penjimi drejtësisë. A ka penjim më të madh të drejtësisë se sa të kërcënosh sot? Spaku, duke quajtur grup terrorist, nuk e di çfarë emër fillet. S'ka ditë që nuk e sulmon. Me të vërtetë edhe të pavërtetë. Por pra, tani, për çfarë kanë folur amerikanët? Për minim të demokracisë, për korrupsion domethënës, një shprehje që nuk përdoret shumë në Shqip, familjar, familjar. Dhe për korrupsion pengim të drejtësisë. Ky vazhdon të bën për familjar. Ky vazhdon të bën për ti. Pse zballafaqohet me drejtësinë? Pse sulmon drejtësinë? Nëse ka një aleat sot opozita gjithjetër, ka vetëm sistemin e drejtësisë. Sepse kjo drejtësia çmontoi qeverinë e Tiranës. Një zëvendëskryeministër në Arati, një dy ministra në Burg, një dy tjerë ke dera Burgu, të sekretar bashkije në Burg, e ka çmënduar. Yjet e qeverisë së Tiranës kanë rënë ose janë fshehur deri me frikë në zemër, nuk i zë gjumin natën, me valium po ofrojnë një pjesë, ose janë në Burg, ose janë në hetim. Atëherë pse do, pse mos e duar trokasim, madje ta trimërojmë këtë drejtësi. I themi vazhdo, bëj më shumë, se nuk po bën ai sa duhet. Ti do vazhdo, fillojë hetimin, merr kurajë ti prokuror apo bëu si ai Di Pietro në Itali. Ne ky është një eksperiment që po ndodh në gjithë Ballkanin, nuk është në Shqipëri. Ndodhi në Bullgari, në Rumani, në Kroaci, në Maqedoni, në Ardi Rada, në fund, si për shdoj gjënë e shqiptarve, në fund papërsin, në fund demokracin, në fund edhe drejtsin. Po ka ndodhur në Itali, një klasë politike që për 50 vjet kontrolloi Italinë, me fije të shumë të kapilare të lidhura me biznese, me interesa okulte, me interesa private, me mafjen, po desh. Bardi, e shikon ti argitën që të ketë mendim politik në mënyrë që ta shty për para qoftë edhe këtë kasolle që kanë mbetur këtë kioskën? Nuk besoj se ja vlen të bisedojmë për të, sepse nuk, ajo nuk ka pasur në ekspozim për cilin e mund të amnjërësojmë. Për shembull, u fol atëherë për krye madhin gjyna që është kjo, sepse kjo ka më mendim politik se sa meta njërëte, por në fakt kur i lanë qelsat në dorë, e ktheu në gallat parlamentin. Shiko, çdo gjë që ty ta japin dhe nuk e ke marrë, është ajo ne e themi gjithmonë për atë çifutin që pyeti ta ka lënë babai apo e ke bërë vetë. Nëse e ke bërë vetë, nuk bëj biznes me ty. Nëse ta ka lënë babai, hajde bëjmë biznes se ti nuk ja di vlerën e shet për 5 lekë. Asgjë që nuk është fituar me përplasje, me punë, me merit, nuk reziston. Nuk mund ta bësh. Zoti Trago tha, është nuk njohin dirigjentin ata naivët politik. Ata nuk kanë vesh për muzikë. Ata kanë hyrë në politikë se e dinë që politika të bënd famshëm. Dhe duan famën nga politika. Ndoshtë edhe në i pare po t'i zërdora. Por nuk jetë din asa bëcën politikës. Nuk i njofin notat e politikës. Dhe besojnë që mund të përdorin berishëm për qëllimet e tyre. Kjo është dhe naivitet në turp. Dhe në dikujtë të divit turp për këtë gjithë. Dhe nuk është pak. Është një liste gjatë e atyre që i më thoni dhe mua që ja, sa të heki i kjo këtë, pasaj ne atë këtë. Trago, një mjek është edhe psikolog, pak a shumë. Ti e shikon si projektin Argita? Për qeni sinqertë, për pike mund të bëjnë ata, për të realizuar, dhe në së është në i qudi që një ditë, si që kanë bërë akide shumë gjerat të tjera me imponim, se ati në atë parti shdoj gjë është bërë me imponim, shdoj gjë. Dhe nga, mos tem dhe nga 91-shi, po të pak të nga 92-shi, ku filloi shkatrimi masiv, se shkatrimi filloi qysh 91-shin, po 92-shin e këtej, gjithçka është bërë me imponim. Me metoda nga më të ndryshmet, që s'ka nevojë të hymë tani se mund të shkruash libra të tërë për atë punë. Kështu që edhe në rastin konkret me një stil të tillë atje mund të realizohet ajo gjë, por sa sukses do ketë, sa besueshmëri do ketë. Dhe në këtë aspekt un jam shumë skeptik për të mos të mos besues. Megjithatë, ju uroj të ketë sukses në
tentativën e saj. Një tjetër, Basha, si ju duk, më duke si edhe I po bën kioskën e vetë, nuk ka asë një hapje, nuk ka asë një... Të gjithë këtu do me thënë, do marri një gjumë a bëjnë kanache, nuk disit ja dhe emrin. Të vetëmit që marrin gjumë, a e mbajnë gjumë janë nga e majta me sa shohën. Të gjithë të tjerë, nga e djatha, marrin gjumë a bëjnë kanache. Tani në këtë pytje, mua më silë në kujtesë, dhe dhe më bashkë mendë më mirë se ja autori, unë kam ledzuar, kam qenë jashtë atërë, por nga dritare kam ledzuar diku nga 2016-ta, një shkrim që I dritoheshe pikrisht, që të bënde pikrisht me këtë pytje të vërë nga nga juaj, ku thueshe që opozitës I mungon fytyra, që ose të kujtohet. Dhe në atë shkrim ke bërë një apel që është aktual dhe sot, pikrisht për këtë gjë, duke ju drejtuar bashkës dhe i ke thëmë pikrisht këtë që si mundet që të pretendosh të drejtosh të opozitë që kështë e marrë në dorë në ato momente, naturisht e koa kur kishte mundur në thonjza Oldashin, e shkret, kur në atë, akoma si shte brëndarja me Berishën, të kuptojemi, ishte tjetër situatë, dhe me gjitha të ju I keni thënë, këtu mungon fryma, mungon opozitarizmi, ti ke doza sektarizmi, I ke thënë në atë shkrim, e mbajmë në si tani. Dhe po ty referohesh këtyre, në përndaj shkrimi kishte titullin opozitës I mungon fytyra, pra qysha tere, e dherim sot, vazhdon t'i mungoj fytyra opozitës, se është pikri shkrimi juaj, dhe unë një qëndroj kësaj, sam fort bile, dhe sincerisht nuk e kisha menduar që në momentin kur mu bë një apel tani së fundi, basi jo në kësirë nga Australia, dhe kishte filluar dhe fushata për bashkinë e Tiranës, dhe më ka bërë një telefonatë, nuk isha takuar në njërë nga afer, pikrisht kryetari në detyrë në atë moment, Ali Beaj, si që më telefonua t'ju sot që është kjo moment I këtil, po të duash, mund të vish, dhe vesh një dorë, do kryojmë këshillin euroatlantik pram për desë për të mbrojtur europianizmin, anti-amerikanizmin që ka foltoria, etjera, dhe duke shpresuar që ndoshta me atë doza idealizmi akoma, se idealizmi paska qenë një virus më keq se Covid-i, me të në drejtën, unë e kam këtë virus akoma, që është e vërteta, jo me ato dozat e fillimit, po e kam. Dhe kjo bëri që edhe në atë moment I përgjigjesha pozitivisht ati, Zotit Ali Beaj, I cili është dëshmimtar për këtë, plus të tjerve, dhe kam shkuar, kam marrë pjesë në ato takimet e para, në atë këshill që u organizua, drejton të Zotit Zogaj, si fillim bën disa deklarata pozitive, e tjetë, u prit jo keq edhe nga ambasadat, përshqit ambasadat amerikane, e tjera. Mirë po është shojtë me njerë, nuk I pëlqeu shumë leadershipit, dhe, kur tem leadershipit, unë nuk e kësha menduar që nga në thonjza nga bunkeri ku ishte futur Basha që nuk e dija rastisht e mësova tetore drini, do të dilte me një kërcim të shpejtë dhe do të vinte me njërë për erë të katërt në drejtimin e PD-së me votat e manipuluara nga I zotria që e përmenda pakën për para, në regull, që për këte unë kam bindje të verber, vedorën bi Biblë e mbi Kuran, dhe ata vetë... Nuk ke besim të hysh në zgjedhje. Dhe ata vetë... Me gjanë, do më... Zgjedhja zbet fjallë, po e kam fjallin që dhe ata vetë dinë, dhe unë e di shumë mirë që dhe I vetë pohën dhe autori kësaj pune, në kupton, dhe ati e pohën, dhe thot, nuk bej me, kjo është ere fundit, e ka thënë në rethin e tyre, që është për të qare për qeshur, kështu që po nuk e kësha menduar që kjo do dilte për ertë katërt me këtë stil, por mendova që do të vjetë një kandidaturë e re, kam bërë biset duke menduar se mund të kandidonte për shumë vetë Ali Beaj, po ishte e pa mundur, duke të ishin bërve pri ato bisetat qyshën për para. Dhe atere kam debatuar, si shtash dhe në fillim të emisionit, dhe me vetë Bashën edhe në WhatsApp, që qa po bërë me këtë veprim, me këtë person, më kupton, dhe më tha ambasador, shikota se po të bëjnë diversion, më tha mua. Mua nuk më bëndot njeri diversion në inderuar, thash se unë s'kam as më kate edhe nuk jam I kapur. Për këtë t'i eshi qetë, thash, në kupton, sepse këta në qenë, si më thënë, indikatorët personale, apo kushtet personale që I kanë vënë vetes, pra kësa kohë mora me politikë dhe me diplomacisë, se sa do t'i ndash lidhen diplomacia me politikën, por I kanë vënë vetes dhe ty që mos isha kur I kapur, të flija qetë, si shvazhdoj të fle, dhe të mos kisha më kate. Kështu që me ato mekanizma që në të PD, unë I di shumë mirë dhe mund të flasim një natë të dimri, po të doni për këtë,
Me ato mekanizma që u përdorën në PD që shpeshherë midis nesh përdornim termin si u zhburrua tani more, mondi si u zhburrua, ç'a ndodhi, si ka mundsi, kupton? Dhe dy ishin mekanizmat, fillimisht u përdorën dosjet dhe vazhdojnë të përdoren akoma dosjet e sigurimit shtetit, që e dinë edhe fëmijët e kopshteve sot nga gojdhënat. Dhe dyta ishin dosjet e korrupsionit që u shtua. Kështu që qarkullonte dikur për batut tani, për batut e vërtetë, qarkullonte dikur në korridoret e PD-s, vinte dikush për të kërkuar një punë, një gjë, dhe dëgjoi unë për herë të parë këtë si batutën ke dosjen e blerimit apo të sigurimit. Sa shumë çish ke dosje blerimit, se blerim çela mbulon te kontrollin e shtetit. Me thënë ke dosjen e korrupsionit, se bardhi duhet ta di më mirë se ka qenë dhe në zyrën antikorrupsion, apo të, se shkonin dhe merim, të blerimit apo të sigurimit. Po ti kesh të dyja, jo, ishe akoma më mirë. Po të kesh njerën si e kesh, po mos kesh asnjërin up crown. Dhe ashtu ndodhi. Më kupton? Ashtu ndodhi, ka me qindra fakte, kupton? Dhe po të shikosh, edhe sot e kësaj dite, referoju ti cilës dosje të duash të spakut, nuk jam as jurist, as prokuror, as BKH, Biroja Kontare e Hetimit, por ama është e pamundur që brenda dosjeve të mos gjesh persona mëkatar që me këtë mekanizëm që po flasim, i thren spaku her pas here dhe dalin si sheleg, si dele të urta kur dalin nga dyert e spaku, ti ish ministra etj etj. Tash po ti vetëm thres mua nesër që në mëngjes shkoj unë kur të ketë qef, kur të dëshiroj, kupton? Po s'më thret dosje s'kash për çfarë të më thres. Kurse këta tash i rin urtë, këta të gjithë prandaj dhe nga ajo 19 çaj që të thash në fillim me PD-s nuk është rastësi që ajo 15 çaj që kanë ngelur, po të bësh atë bilancin merri me radhë, rin urtës ndjehen fare një pjesë e mirë atyre. Mos thuash të gjithë. Atë urtë fare, ish ministra të gjithë, postë më të larta si ti ke shef, etj etj. Dhe në këtë situatë që është PD-ja të paktën të thonë një mendim të tyre, të japin një rrugë zgjidhje, si të duan më të shprehen, kupton? Absolutisht nuk i ke. Absolutisht. Kështu që të thash është e kotë që të shpresosh që edhe te projekti bashës, ha? Jo. Domethënë e shikon më tepër si punë ai se sa jo. si frymëzim. Basha mund të them diçka që shpeshherë diskutoja me një kolegun tim me çka ka treguar të paktën nga dy shtatori e këtej që janë 3 muaj dhe un ja ku janë dëshmitar dhe kush dojë ta kundërshtoj nga ata që i ka rethërotu se i kanë biseduar gjithë gjatë me ta nga që më dhim. Do ta kesh me filmim. Nga që më dhim se shë kjo punë shpesheri u thesha me Beko e të tjere tjera ti që shikonja që ishin me prandaj më shteta dhe Beko në sinqerisht që në momentet e para pas një loj interesi për kundrazi, por do të theja këto që për mua Basha e ka personalitetin e ka dhenë me qira personalitetin e ti, sepse të pretendosh për erë të katërt, por favor, thonë spanjollët, të pretendosh për erë të katërt, që të marrësh drejtimin e PD-s, nuk po të flasë me qëfar lojë votash e more, e lemat kapitull, ashtu, dhe nga dy shtatori e këtej, të bësh të fshiesh, të bësh të paditurin, kur të eshte bardin një nga këto intervistat e fundit, dhe është takosh volebolistet, apo ku di unë, traktoristet, punë tia, peshkatarët, punë tia, tjerë, dhe për çështjet më të rëndësishme, të mos bësh një orë ç'është berishizmi, orë çfarë i bëri berishizmi kësaj force politike. Këtë dëgjuar në një fjalë një diçka të bëj një diskurs. Një analizë jo, qoftë edhe për të bërë mea kulpa se ka qenë. Absolutisht, absolutisht. 8 vjet në pushtet dhe 10 vjet drejtues jashtë. Absolutisht dhe ai e di shumë mirë këtë gjë, por çfarë ndodh? Lëshon paradite atë që ka zëdhënsen karabinën, mbas dite në një tjetër në rrjetet sociale atë zotin Logu, kupton? Të tjerët janë neshtje vari dhe ti s'merr vesh seri se çfarë ndodh. Tek tuk del Bejkoja, tek tuk, kupton? Nëse Bejkoja është edhe pak i pavarur. Është më ndryshe, është e vërtetë, është më ndryshe, është më edhe më kurajos, etj. Është për mua personalisht nuk e di që të ketë është as i kapur as më katar etj. Etj. Pra është më i pastër jo, edhe. Jo, po ti ishte i kapur do t'ja kishte nxjerr Bejkoja. Pikërisht, kështu që në këtë aspekt pa i vetë unë nuk shoh asnjë lloj shpresë, ja u kam thënë me 10 herë këtyre që ka referotull te kryesia. Mirë po, punë e tyre besojnë, kanë një shpresë, dhe me thënë, që prapa kësaj që ndronë një support, si me thënë, një support në thonjë za i padukshëm Amerikan, që Basës do t'ja pa të supportin e ma. Kam i den, thoi trago, që Amerika nuk të bje do të në pushtet, pa ma nuk të lëtë vishë në pushtet. Do me thënë, nuk bje do të vërtet Basën në pushtet, po Berishën se lëtë vi në pushtet, ama. Pikrish për këtë po e mban Basën për mua. Për mendimin tim, duke krahasuar për shembull një fush futbolli i ka lënë një nga ato zonat e rrepsisë, një 16-çe, ja ka lënë Bashës, ai Dajsami i them unë shpeshherë. Dhe e ka lënë pikërisht për këtë që fusha e futbollit mos i ngelet të gjitha PDR-s. Po të ketë dhe PDZ-ja, një copë të vogël dhe kjo PDB-ja, që presupozohet që është e babë ashtu e tjetrit, ashtu.
Dhe kështu që kjo është, si më thuash, detyra në thonjza, home task-u që ka marrë Basha për momentin, dhe kujtojnë këta që vjen nga mbrapa që me kaq është mjaftueshme dhe ata më pas do të japin një kolpo të madhe e do vi, këtu për mua gabohen. Le të jem unë i gabuar, koha do ta tregoj, këtë ju kam thënë aty, shumë shpejt do ta tregoj koha se 15 muaj nëse s'do ketë parakoshme, që uroj me shpirt këtë zgjidhje të parakoshme, me shpirt uroj, kupton? Si ato ndeshjet e kam frikë se del me kus kuqe opozita. E pikrisht pra, prandaj them po që ta shikoni tamam jo, se jo, ndoshta në fakt nganjëherë duhet edhe një hekatom që do bëhet të përmbyllet atë. Patjetër, kam një kolegun tim që del shpesh në atë emisionin profesorin nderuar Prifti që del në emisionin Armiku i Popullit, që është shumë kurioz edhe humor. Ai thotë shpeshherë, duhet të prishet më akoma, duhet të shkojmë më keq thotë. Më keq akoma thotë ai, kupton? Është i teorisë super. Kështu. Okej. Okay. Të... Okay, Kadilli. Nuk e di, e kemi bërë edhe një herë bashkë më duket këtë diskutim. Domethënë, qoftë edhe në mënyrë revolucionare të duash të vish në pushtet. Pra, ku revolucioni ka më tepër dy fekun si argument se sa, le të themi, idet, por ka po deshës Leninin, Stalinin, Enver Hoxhën, Titon, ka nevoj për një konstelacion yesh, për njerëz që mendojnë ndryshe, flasin ndryshe, operojnë ndryshe, derisa të vinë në pushtet. Kur vjen në pushtet, pastaj e ke luksin, pushteti të hap luksin që ti të skartosh, ata që s'të pëlqejnë, ata që si përshtaten projektit tënd. Shikoj që Basha ose di këtë leksion ose si pëlqen. Mendon ti që këti, me që është edhe ajo që i thash edhe zoti Trago, që vetëm mendimin e amerikanëve mund të vinë në pushtet. Dhe a mund të bëhet Basha një koagulus i opozitës shqiptare? Për fat keq, sot opozita shqiptare nuk ka asnjë shans në gjykimin tim që të rikrijohet nga personat që janë përgjegjës për situatën në cilën janë ndodhet sot. Dhe personat kryesor përgjegjës për situatën ku ndodhet sot janë Sali Berisha dhe Lulzim Basha, sepse ata kanë pasur funksionin më të madh për të drejtuar, kanë pasur pushtetin mbi opozitën dhe kanë shumë vegla të pushtetit. Pavarësisht dallimeve që kanë njëri me tjetrin, nuk i betohet me tjetrin kandar për shumë arsye, për çdo lloj gjë, mbase po ti peshosh, janë krejt të ndryshëm. Përgjegjësit nuk mund t'i vetë barabarta, patyshim edhe këtë nuk e bëj dot. Edhe të ardhmen nuk mund t'ja mohojmë askujt në thelb, por nuk mund të krijohet një opozitë e re në qoftë se nuk kuptojmë problemin fillestar tonë. Problemi ynë fillestar institucionalisht fillon në shtator të 2021, pra 2 vjet më parë. Por moralisht ka filluar në shtator të 2013, kur mbasi kishim humbur turpshëm, e gjithë partia vazhdonte të notonte në të njëjtat ujëra pa kuptuar që ka nevojë të përtërihet si parti. Jo thjesht me njerëz, por ka nevojë të përtërihet në mendësinë e vet. Ka nevojë për një projekt të ri politik. Nuk mundet që ti t'i thuash shoqërisë shqiptare, këta njerëz kanë mund edhe në 91-in, edhe në 96-ën, dhe në 97-ën, dhe në 2005-ën, dhe në 2013-ën, dhe në 2230-ën po thuash. Nuk mund të funksionojë kështu. Do duhet patjetër që të rinovoj në mendësi në radhë parë. Dhe mendësia vjen edhe me njerëz të rinj. Kur thënë të rinj nuk ka nevojë moshën, po me mendësi të re. Do duhet kishte një projekt alternativ. Ne nuk mund të riprovonim më çfarë kishte bërë Berisha në 97-2005 në opozitë. Konstelacioni i yjeve ishte totalisht i ndryshëm. Shoqëria kishte avancuar, kishte kaluar vite e vite tëra. Ishte mbyllur një cikël biologjik i asaj që ishte elita politike që drejtoi nga 97 deri në 2013 Partinë Demokratike. Dhe nuk ishte fjalë vetëm për Sali Berishën. Ishte fjale për Jozefina Topallin, për Asil Patozin, dhe asë një nga këta nuk e kuptoj. Arben Imami nuk e kupton të, asë kush nuk e kupton të. Kjore, kam baruar një cikl politik. Apo s'jel do të një projekt të një politik? Po që se s'jel, bravo, vazhdo. Po ti thjesht për faktin se të takon me papiti e është deputet se ti ke qënë dikur, kjo është fundi i politikës. Dhe tjetra, Bashën dërë tapo dhe shumë të tjerë, dhe ata që i rinë rotur Berishës, dhe përmendëm pak parë çështjen e karrierës, pasi mendojnë që shkojnë për karrierë. Politika është vullneti për të bërë gjëra të ndryshme. Nëse gjërat janë si janë, unë dua që të ndryshoj. Ky është vullneti që më bën të merrem me politikë. Karriera është një instrument që e bën pak më lehtë apo më vështirë qëllimin tim si politikan.
por shumica tyre që janë atje, rinë dhe presin, do Zoti më hynë i hynë në zemër Berishës dhe më fut në listë. Do Zoti i hynë në zemër Bashës dhe më fut në listë. Të dy këta, apo i grupit deputetëve që kanë prerur lapsin dhe bën si skedinat e futbollit, kush e ka koeficientin më të madh për të nxjerrë deputet, Berisha apo Basha? Po kujt i hynë në punë nga shqiptarët? Se këta njerëz që kanë marrë mandatin zyrtar dhe janë ulur në karrige që i takojnë opozitës, këta po bëjnë llogari si do të bëjnë edhe një herë deputet. Po këta janë deputet dhe nuk po i dalin dot Zot Shqipërisë. Pse u dashka të jenë prapë deputet? Pse shqiptarët duhet të shqetësuar a bëhet apo jo edhe një herë deputet ai Gazbardi apo ai Ilushnjës, ai Shergjinit? Kujt i hyn në punë nëse bëhet ai me rrogën e deputetit dikush? Çfarë përgjigje japim shqiptarëve? Jo, asnjë. Dhe sa kohë do vazhdojnë të bëjnë kalkulime të tilla që unë po e mbaj partinë ke vetja, po e mbaj zyrën time ke vetja, unë po mundohem të bëjmë dhe njërë deputet duke negociuar, duke bërë një federat dhe një balë tjetër. Federat për çfarë ideje? Mjet një ide të asaj federatës. Përveç ideje që, përveç asaj logaritës matematikore, po të jemi bashkë jemi shumë. Po të qishtë të dinë që po të jesh bashkë jemi shumë. Po nuk e një ide politike, mërë zëndri. Nuk po më thua mbi çfarë bazash politike, shtylla morale, politike, ide të reja, mendësi të re, çfarë po më sjell të re, pse duhet të jetë kjo federatë? Se federata e re apo struktura e re apo ku diun instrument i ri politik do mendimin parin, pastaj trupat. Dhe ta gaboj një gjë shumë madhe. Do ngrihet politika. Unë vetë kam shpallur në manifestin tim politik se si ringrihet Partia Demokratike. Se si ringrihet opozita se Partia Demokratike nuk ekziston më si e tillë. Siç ka qenë në 2021 kur unë garova për të. Unë kam sidur t'i flas demokratëve dhe të them, opozitarëve të gjithë dhe bashkë, ka vetëm një mundësi, të ngrem një projekt afat gjatë për të rikryuar një opozit, mundësish mi parimet të të djathës, po për te i saj, mi parimet e domosdoshme të një demokracie funksionale, që i jetë përgjigje shqiptarëve çfarë ju duhet, jo kush është ai që i del Zotë. Jo kush është ai që është i Zotit dali tre herë në televizor, të ketë në i reklamë me vete, të bëjë sikur takon popull, të bëjë sikur ka sallat plot, të bëj sikur ka dhe trupuaj me vetë. Këta nuk e marrin vesh politikën, këta tipa. Nuk ka, nuk ka lidhje. Dhe nuk e kuptojnë që për ditë groposi, gryin gropën ku ka rënë opozita. Ka vetëm një rrugë, një projekt i ri politik, dhe në këtë projekt mund të kontribuojmë dhe Berit dhe Basha, po të ketë dëshirë për të kontribuar. Trako thotë mua nuk më shteron idealizmi, është kontribus. Unë vetë jam konsultuar shpesh me Trakon, debatojmë, bjem dhe akord, zbjem dhe akord, po kjo është ajo që prodhon mendim të ri politik. Nuk mund të vi mendim i ri politik duke bërë fitim dhe një që bërë gjithë jetën. Të kanë mësuar që dilë nër televizor, tako ca njërës, ata vinë busqesh, në ti busqesh, po pyës popullin. Po qëfar po e pyët popullin, nuk e dike akoma, po që ke dalë ti flasish popullin, kur ti nuk e dike halët e popullin. Që është kjo? Po ju digjoj, ishte një fushat para 2021. Që ju pëjtë gjonë, ke 8 vjetë lider opozitët, tani pëjtë gjonë. Në që në të teatro të vogla, se si kuptojnë njërzit të gjërë. Njërzit të sot ka nevoj për një përgjitëre. Dhe të përgjitëre mund të ajapin për gjithë bashkë, vetëm në qofë se kuptojmë. Që du të harrojmë këto lojë instrukcione është gërmadhe që ka të ndisë. Rritë e melimi ka të ndisë një gërmadhe familjarë. Grupi deputetve po harbon të shikoj nga i del shansi për të bërë deputet dhe bënd tender. Kush me jetë një mundësi? Bashkë është mbyllur në fluskën e vetë, të treja këto nuk kanë asnjë vlerë. Më fal, jam interesant një analizë për këtë grupin e Bardhit. Çfarë përfaqësojnë këta? Asgjë. Është interesaxhin. Kan mandatin deputetit. Faleminderit. Ju vangel mandatin dorë. Një grup interesaxhin që janë që i bien lapse që do përfitojmë në këtë mënyrë dhe asgjë më tepër. Çfarë? Më thuajti mua, shkojnë për idealizëm atje, për program, për çfarë? Për çfarë shkojnë pra? Po kanë në një kështu për liderin, as për liderin se kanë, se liderin ishin ata që përjashtuan. Ë? Ata harrojnë se ç'bëjnë ora. Kupton? Harrojnë se ç'bëjnë ora pikërisht. Domethënë, imoraliteti politik është shkritur këtu në piedestal. Kupton? Dhe kështu që këta njerëz tash kush do të që shikon për çfarë bëjnë? Thjesht llogari personale, thjesht që do jem ai që ta barrit, do jem apo s'do jem në 5, në 4, në 3, këtë llogari bën. Kupton? Sa deputet mund të fut Basha, do fut 7, jam unë 7, do fut 8 apo do fut 9, apo do fut 4. Kaq që asgjë tjetër. Këte nga krau tjetër është ciklista si më gjatë thonë, e ushqimeve. Kupton? Kjo është për të qeshur për të qarë, për të kupton prandaj. Kjo është për të revoltuar. Me humor, dëshpërimi është shumë i madh, sidomos që ata që ishin të parë që shkuan ke Berisha. Kur shohin tani që ata që luftuan me hunë dorë, i kanë që kishin përballë duke luftuar në 8 janar të 22-shit, tani i kanë në krah. E din që ata po ngushtohet, ajo lista një çik më gjatë, po ngushtua se u turën më shumë. Dhe më në hall janë. Por ata
e kanë hequr dorë nga arsye, kanë hequr kokën e tyre, ja kanë lënë në tavolinë Sali Berishës dhe presin që ai ta fërkojë dhe kjo koka të rregullohet të eci përpara. Tu nuk kam më mendim politik dhe nuk i hynë në punë askujt. Bar, këtu doja të ndalohesha, mendimi politik është zero. Ore, cili është slogani që ti ke si lëvizje? Ti më ti, lëvizja e Berishës, cili është slogani? Cili është objektivi? Të rëzoj mramën, okej, okay, ja e rëzumë mramën, edhe mbrapa? Qa vjen mbrapa? Qa do bësh ti mbrapa? Revolucioni do fitojë slogani. Dakor, bravo, pas. Ore, dakor, edhe komunistët kur erdhën thanë revolucioni do fitoj. Do ju marrim tokat Bejlerëve, do t'ja u japim shatarëve. Do t'ju marrim fabrikat Borgjezëve dhe Florin do t'ja japim popullit. Se si do ja jepnim popullit të tjetër punë. Por kishin një program, kishin një target, kishin një objektiv. Ky s'ka objektiv, ky thotë vetëm dilni në rrugë revolucion mos bindje civile. Kallim pse? Jo, dilni, tha. Fjalia e fundit ishte mos bindja civile është premtimi ynë. Më fal. Mos bindja civile do ndodhi nga njerëzit. Do të gjithë kjo gugule bëhet që të shkojmë mos bindje civile, mos paguajmë taksat. Më e rënd akoma, ju premton njerëzve atë që normalisht do të bëjnë njerëzit. Ti premton atë që do të bësh timur zotë, jo çfarë do bëjnë njerëzit. Se mos bindja civile, oj, bëjnë ose bëjnë njerëzit. Ky do ju premton juve që duhet të bëni mos bindje civile. Ju në ata po e duan e bin vetë. Që shkjo, ju premtoj revolucioni, nuk u bërë revolucioni. Premtoj mos bindje civile, nuk bërë. Ore, më mirë se sa Sali Berisha, nuk ketë di as kush tjetër në atë grup, që aji grup është vetëm për të mbjetuar, për pasur një faktorizim dhe prandaj e bëllë atë luftën, për të faktorizuar vetën, për të thënë të atë huaj të mare që aman, se s'pa e letë funksionoj kështë shtetë, jepini në i gjë këti njëri. Po kjo është banale, ma. Kone zogut, po të shpesh, Për shumë ti lëshohesh një këta gjysëm trima, gjysëm bandit, gjysëm bajraktar, i binin ke rruga, i lidhë të rogë zogu, nuk bënin më zhurmë ata. Nuk funksionon shumë me demokracinë. Jo, më duket se një objektive harritën, nuk po shkon Berisha në SPAK. Apo jo? Shohim. Se dimat. Shohim deri në fund. Sepse në kryet asaj beteje nuk është thjesht vetë SPAK-u. E janë ata që e iniciuan krijimin e SPAK-u dhe të BKK-s, për mendimin tim. Dhe kjo dihet sheshit, sërse bëmë një zbulim në sonte këtu. Kështu që unë personalisht paktën, dhe kam thënë qysh në momentin e parë që ata votuan 120 vota që s'ka për bërva ki kur në njerë, ullëm kokën dhe ngritën kartonat të tërë. Morin në telefonë e... A, ashtu, exakt. Një nga një e. Pikrish, pra, exakt. Kështu që se, u morën vesh paka shumë atë natë jo, po me kalim në kohës, të gjitha dalin. Uptëm? Dhe kështu që Dersa që ndrojnë mbrapa ata që ndrojnë, edhe këtë betej nuk besoj se do të humbasin kollaj ata superpowerët. Nuk kam merr mendje. Megjithatë, të shohim. Unë shpresën atje kam patur dhe atje kam në këtë aspekt të drejtësisë. Natyrisht do ketë pengesa, do ketë kërcënime, shantazhe, tërheqje, pagesa, lloj-lloj gjëra që janë përdorur vazhdimisht këtu, por finalja Zoti Trako, si ish politikan, kjo betejë me Karrigen, do më thënë nuk është bërë dhe në momente decizive, kur ka qenë grupi 92-96. Ajo është një primitivizm total, që nxjerë jo vetëm fytyrën e vërtetë, atë që thash pakën për para të ati autodestruksionit të PD-s, pra është një pjesë ati procesi, edhe ajo, por tashme e demonstruar, jo thjesht në mënyrë teorike, për e demonstruar, ashtu si që kanë qenë përjashtimet, pra pjesë e fakteve konkrete të autodestruksionit të PD-s. Dhe është një show, shumë primitiv, shumë negativ, që prish imazhin, jo thjesht të PD-s, por imazhin e të Shqipërisë, sepse kushdo që na shikon, por atyre pak ju intereson, sepse thonë u bëm lajm. Sot është Gent Burimi, që unë e njoh që është nga 90-ta, e më vjen shumë keq që nga Franca terrorist të thuash prap, do të thënë që u bën lajm tha. Po si u bën lajm? Ja dolën nëpër mediat botërore që opozita shqiptare vuri zjarrin në parlament i Dogji Karrigen. E vënë në Tadjikistan, njëherë në dy ditë zgjallin. Pikrisht, pra, kështu që kjo, thash, pra, kjo është për të ardhur keq edhe sa kohë që rrethërotull kanë nga këta persona brenda dhe jashtë Shqipërisë që nuk i kanë munguar, kjo do të vazhdojë, kjo lëngat do vazhdojë derisa një ditë të bukur unë jam i bindur që do ta ketë zgjidhjen, jam i bindur për këtë. Por që për të arritur ajo zgjidhja, se shumë vetë me të drejtë thonë Remirmi, po si dilet nga kjo? Un personalisht e shoh në një projekt që duhet bërë një alternativë, atë që tha Bardhi dhe që ka prezantuar dhe vetë dy herë dhe që mund të rinovohet,
e të thellohet më tepër, tek një ekip i pakapur, pa mëkatar, që ta mbështesë atë projekt, ashtu, pra të ketë fytyrë të dalë atij elektoratit përpara, jo të dalë me mëkate, të thotë kush e ti tia, që ti s'pa ku pardje, fjale, ashtu, e dyta, e treta, shumë rëndësishme, suportin ndërkombëtar, shumë rëndësishme, nga partnerët, dhe e katërta që s'është e pakët, pikërisht nga pushteti i katërt, media duhet t'ia bëjë zmetin atij grupimi që do ta bëjë atë gjë, që do marr përsipër, sepse ndryshe nuk realizohet. Patjetër, po që serioz. Pikërisht. Bardh, unë të falenderoj që ishe sot në mua. Faleminderit shumë për ftesën, ju falenderoj të zotin Trako. Gjithashtu, faleminderit, kënaqësi. Ti më i bukur. Zoti Trako, faleminderit që ishe me mua dhe shpresoj që të merresh me politikë, saj nuk e di çfarë them. Ti je njëri që nuk ke interesa ekonomike, i ke saturuar, nuk ke interesa karriere, i ke saturuar. E thash edhe një herë, më tepër se tre herë ambasador s'kesh kërkon. Kështu që asnjëherë nuk e kam patur i dashur tani atë gjë, më thënë që ja u thash, qysh nëse dyshin nuk kam hyrë me laps në dorë. Ajo fjali ka dalë nga xhani kur i thon nga shpirti, kupton? Se po të ishte ndryshe, ai lapsi do kishte punuar një herë të paktën në 32 vjet, si janë pak. Kështu që përsëri asaj që ndroi dhe unë s'është se në kuptimin nuk më ka lejuar diplomacia të merrem me politikë aktive, sepse ishte ndaluar, ti di shumë mirë. Ose publike, më thash. Publike, sepse bashkë kemi qenë në ministri të jashtme dhe nuk ishte e pamundur. Por në mënyra indirekte, të them që si jam marrë, plus që dhe vetë diplomacia ka pjesë në saj, kuptohet, të politikës. Por në këtë situatë që është sinqerisht, prandaj u përgjigja dhe thirrje, si ta tregova të Ali Beajt, kur më bëri, për këtë situatën e fundit, se mendova, thash, ajtë të vem një dorë me që mu kërkua, mos thonë, pikërisht në këtë kontekst. Por se besoja që do vazhdojnë të përsëri me të njëjtin stil dhe të katandiste në këtë... Gjithsesi, koke. Koke, e merë dhe një qëtë. Të falenderoj që ishë sot e mua, shpresoj të kemë edhe në të ardhmen. Me kënaqësi, do të vijë edhe në të ardhmen dhe suksesin e emisionit tuaj, se për mua është hera e parë dhe unë pak herë kam pranuar me të drejtën për emisione kështu televizive, jo se kam, ashtu se jam mësuar në takime edhe me njerëz, edhe me elektorate, edhe pa elektorate, me studentë, edhe me pacientë, edhe me politikan, edhe diplomat, por televizionet s'para, do të mund të nga të pak të atërë që kam dalë. E rëndësishme është që netet të ftuarit, japim atë që thot i ftuari, nuk e manipulojmë. Kjo është rëndësishme. Pas e vend dyshim dhe unë prandaj ta pranova se unë së njohë sot dhe di stilin, qovë për këtë gjithë, qovë dhe për shumë gjera tira që kemi diskutuar në dërvite bashkarisht. Shumë falemderit. Të falenderoj, falemderit dhe juve që në ndoqët, si gjithmonë ju rikujtoj të bëjë një pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe Rudina Gjunga. Natën e mirë.